Anketa e radhës e emisionit të pas mëngjesit është për gjinin më të bukur. Se, qëfar preferojnë ata më së shumti, take apo patika? Për vetën time, më së shumti preferoj take, por ndjekim edhe mendimet e të tjerave. Patika. Si më gjithë të bësh mu, në barë të rasti ose tako ose patika. Shkjara. Patika. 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 Unë mendoj se patika. Së dhejmë pëlqen ma shumë. Ka po patika? Patika. No. Ka po patika? Izvi. Ka po patika? Ta ka po patika? Ka po patika? Ta ka po patika? Ka po patika? Ka po patika? Patika? Taka? Kujli patiki? Patiki. Zdravo, patiki ili shtikli? Shtikli. Hvala. Po patika? Ne, hvala me. Po, patiki ili shtikli? Ništo, shtikli. Taka po patika? Taka po patika? Taka po patika? Taka patika?